Mirë, klikon dyert tek ikona e revit. Tani, atëherë unë nuk po hap një projekt të ri, kështu që po hap atë që kam punuar të fundit, dihet. Mirë. Dje ne punuam një RAM plane me, do më thënë një RAM plane me dy kate, e kopjuam dhe në një aks tjetër dhe e lidhëm me ca trar për ta shush. Ka që punuam si strukturë. Dhe në kuotën 3 të trarit bëm armimin e trarit vazhduar. Morëm një tra me një konsol në të majtë dhe dy hapësira dritë. Një hapësirë dritë 9 meter dhe një hapësirë 7.5 ose 8 meter, ka qenë e dyta. Kishe fleta e vizatimit që anëzorëm neve dje. Normalisht për të punuar nevojitet që ne të vëmë në një prej kuotave, më përshkoj tek Taraca. Pa kjo është kuota e Taracës dhe plani, çfarë shikojmë ne në kuotën 6 metra. Për të parë çka kemi vizatuar dje, duhet të nxjerrim dhe modelin tridimensional. Dhe ky ishte çfarë vizatuam neve dje. Çfarë vizatoi programin e i dham vetëm komandat, domethënë. Normalisht do pak kohë, sidomos dhe kur programi ecën ngadalë, do pak kohë, domethënë. Plus do dhe kohë dhënia e ngjyrave. Unë ngjyrat nuk është se ja jap, se duhet dhënë, ja jap për të kuptuar tipet e shufrave që ne përdorim. Se normalisht dhe mund mos t'i japësh ngjyrat, të lësh vetëm realistik, që është ngjyra reale, domethënë e shufrës çelikut. Ato ngjyrat kafe nuk është se janë ndryshkë, se unë ju thash dje shikon dhe ndryshkun. Ato janë vetë nuancat që ka shufra e çelikut dhe vjaskat. Mirë. Tani ne sot do punojmë në këtë planin, në këtë kuotën 6, këtu sipër. Dhe do bëjmë marmimin e të njëjtit tratë vazhduar, por me modelin e shufrave të inklinuara. Mirë. Dhe për të bërë këtë duhet të kalojmë në një prerje tjetër tek Taraca. Unë këtu e kam bërë një prerje. Dhe me section cut, me section do më thënë, po zgjedh komandën section, po ndërtoj një të dytë. Me, jo me detail view, sepse detail view është për seksionet tërthore, por duhet zgjedhim building section. Mirë. Në aks e vendosam. Kjo është fusha e shikimit, s'ka rëndësi shumë, do më thënë. Kjo është fush pamja, e caktojmë ne. Do më drejtimi, shikojmë për lartë edhe deri ku duam të shikojmë ne. Sepse mund të apë edhe deri këtu dhe me interferon për shumë me shufrat e këti trari tjetër. Mirë. Që që këtu jam regu, kaloj në go to view, dhe këtu më dela i trari që kam bërdje dhe prerja që kam bërdje. Kjo ka qenë prerja që kemi bërdje ne. Tani prerje në soqme, unë po e ngushtoj vetëm të kjo pozicioni këtu lartë. Ka ishë më duhet edhe për fletën e vizatimit. Ka ishë më duhet, do më thënë. Këtu, shiku e shmërin e lëfajnë, edhe tipin e grafik display e lë shedin. Është një mënyrë e mirë. Kjo po të shikoni këtu, shikoni dhe trarin petashush në gjurmë. Sepse prerja e kapte. Mirë. Pra kjo është api parë, kryojmë prerjen, section 2. Tek section 1 ka qenë qa bëra dje unë. Tek section 1, këtë do bëjmë dhe sot. Qa kemi bërë dje këtu, do vizatojmë dhe sot. Unë po e ishë këtë njëshin dhe jemi këtu. Atëre, për të vizatuar armaturat, edhe njerë, nuk për i përsërisa ato si vizatot struktura, akset, materialet e këto, po kaloj direkt e karmatura. Kështu që vemi në Revit Structure. Dhe kemi të kategorin e komandave këtu, që janë vetëm për reinforcement, për armaturën. Dhe kemi rebars, janë shufrat, kemi area, kur duhet të armojt një solet, kemi path, kur armojmë për shumë një kratë plintit, kemi këto të fabrikuarat, kemi dhe cover. Kjo cover është e para, do më thënë që duhet trajtuar, sepse ka të bëjmë me shtresat mbrojtëse. Dhe po të shikoni këtu, kjo e ka shtresë mbrojtëse, është kjo me vijat të ndërprera. Po të klikoj unë të kjo trari këtu, dhe të zgjedh një 20 mm. Ka që dua shtresë mbrojtëse, 2 cm. Mirë, kështë kjo është hapi parë. Po të shikoni, e mori, të kolona e kalën 3 ose 4, sa që kështë vetë. Kur të vëmë të kolona, ne do shkem dhe në kolonë, si do vizatojmë armimet. Tani shkojmë të kribar. Erë në parë, ju delë dhe i tabelë që do ato okejnë, ta konfirmosh.
Dhe këtë i dalin tipet e shufrave që ka vetë tre viti. E kontroluat ju dje, i kishit këto apo jo? I kishit, do më thënë. Keni regullë, po ju dollën. Po si ju dollën, nuk do thotë si keni, keni, po thjesht do t'i bëni insert. Femile, i ka tre viti. Pasaj mund të shtosh dhe vetë. Unë kam shtuar një 10 giga gjëra kështu strukturore për family. Mirë, ka pa fund. Për shembull ju si arkitekt mund shtoni dritare, dyer dhe unë i kam shtuar ato. Pa fund, i shkarkoni në për këto blogjet dhe insertoni, insert family. Ose i kryon dhe vetë po. Tani, për të vizatuar armaturat, unë nuk përdor këto të gatshmet. Për shembull po të përdor këtë, shikoni si e vizaton kjo, këtë shufër. Unë këtë do vizatoj sot. Por po të shikoni, kjo nuk ma mbulon të gjithë trarin, sepse është e para përgatitur. Ose duhet krijoj vetë një family unë për këtë tra. Por unë e modeloj vetë aty, aq sa dua. Që që për të vizatuar atë tip shufre që unë dua, e pare punës duhet bëjt sa viandimse, që do i fshi në fund. Mirë? E normalisht i bëj me model line, si që është në AutoCAD. Duhet të zgjedhim pak tipin e aksit, ku po vizatohet, sepse ndrysh ajo nuk... pra duhet të shkojmë pak të këta raca, qëfar aksi është kjo, është aksi 2. Që ishe për të bërë editime, po themi, ose ndërtime vijash, ne duhet vemi tek aksi 2. Këtu në model line, këtu do vemi tek grid 2-shi. Tani mund të vizatojmë polyline, këtu line, që do një dhe. Mirë? Atere më dhe njerë, do vizatoj pak zonat, ku do kemë pjesën e shufrave në mbështetje. Pra pjesën e inkastrimit shufrave në mbështetje, si që bëm dje. Dhe dje për këta pësirën 9 metra ne e morëm tek me lëtë 4 të atë e morëm një këta, e morëm të 2.2 ose 2.4 metrë. Atëre një vindim se unë e ndërtoj dhe i apë 2.2 endër për të vizatuar këtë vinë. Edhe e këthej këtu poshtë. Kjo është një vindim se që në fund do fshiet. Mirë? Të njëjtën gjë e bëj dhe këtej. Nga fundi kolonës e marëm këtë lëtë 4 të. Mirë? Ja dhe këtu, 2.2, janë zonat ku do filloj këthimi atyre shufrave. Mirë? Për momentin këto më duen mua tani, mund të vizatoj qa dolloj elementi tjetër këtu me polyline. Mirë? Mund të bëj pak dhe vijën e gjuntimit të shufrave që bëm dje, dhe ne bëm në të majtë të kolonës dje. Mirë? Sot po e bëjnë në të djastë të kolonës. Po e lëmë me 0.8 metrë, 80 cm, me 50 fit. Pra kam zonën ku do më bëhet gjuntimi i shufrave të poshtme. Mirë? Kurse për pjesën e sipërme, ne e bëmë në mes të kësaj apsirës këtu dje. Unë sot po e bëjnë këtu në mes. Do më pjesën e gjuntimit. Normalisht duhet të gjej midpointin e kësaj apsirës, ja ku është. Dhe po e lëmë i 64, se këto janë montuse. 0.64. Këto duken si këto vija, po këto ndimojnë kur të bëjmë atë vizatimin e shufrave. Normalisht në fund do fshien, nuk gjë në pun për asgjë. Tani po kaloj tek ribar. Dhe nuk po zgjedh asnjë prej këtyre shufrave të gatshme, por po kaloj në sketch ribar. Nuk fillon vizatimi, për nuk klikova njërë trarin. Mirë, kur klikojmë trarin, më shfaqen dhe vijat ato shtresat mbrojtse, vijat që të regojnë shtresën mbrojtse. Këtu është ai 2 cm që unë e caktova të coveri, e kolona është 4, për shumë. Ne mund të amajmë dhe 3.5, do shkojmë të kapitullë i kolonave. Shufra e parë që unë do vizatoj janë montuset, që janë nga fillimi në fund dhe duhem për të kapur stafat. Mirë? Nuk është e rëndësishme të vizatohet nga fundi i trarit, po unë filloj nga mezi i trarit, sepse janë montuese ose shpërndarse. Kanë funksion vetëm për të kapur stafat. Mirë? Është e rëndësishme ta zgjedh dhe që në fillim tipin e shufrës. Këto janë 14. Janë poshtë minimumit që janë punuset. Punuset e trarit janë 3-16. Kështu që 14 është poshtë kësaj. Dakor. E zgjedh këtu, unë i krijova dje ca tipe shufrash, ja ku e kam fi 14. Dhe filloj vizatimin. E ndjek këtë shtresën mbrojtse, po të shikoni ajo e jep vetë rezën e rakordimit. E shkoni këtu, nuk është e ndërtoj unë. Si pas diametrit, ju e dini që po të rrisë diametrin unë, rritë të rezja rakordimit, vetë.
Dhe këtë do e qoj deri këtu. Pse deri këtu? Sepse do bëj një gjuntim në mes të trarit. Dje bëra tek hapësira e dytë, sot po e bëj tek e para. Do e qoj deri këtu. Nuk e vazhdoj më, për shtyp SC, do më thënë, dhe jap OK këtu. Dhe normalisht e ka marrë. Jap prap SC, dhe tani është vizatuar. Por është vetëm një. Unë duhet bëj tre. E klikoj prap dhe sem jo single këtu, po fixed number. Dhe sem 3, 3.14. Unë t'jap shë OK dhe e merë direkt. Për t'a kontroluar, normalisht duhet parte 3D-ja, është vizatuar apo jo. Se këtu prap nuk është të duket në një. Vem pak të 3D-ja, po të shikoni s'duket. Duken vetëm të vijat ndimëse që ne bëmë. Për qenë janë, po janë këtu brënda dhe ne si shajmë do të, se s'na lënë gjyra e betonit. Ne duam t'a eshim tani një gjyrën e betonit, t'a lënë vetëm si kontur dhe të duken këto elementë. Atëre, për ta shfaqur neve armaturën, atëre, për ta shfaqur armaturën, e selektojmë pak të gjithë strukturën në 3 dimensional dhe shkojmë tek filter. Mirë? I eshim këto të gjitha këto kategorit e tjera, që kënonë këtu dhe zjedhin vetëm structure rebar. Prap nuk del, por tek kjo dritarja properties, zgjedhim pak graphics, view, visibility. Mirë, këtu tani qekojmë tek 3D view, qekojmë të dyja këto dritarët. Ne japim OK. Dhe normalisht dolem tani, këto 3.14 që ne vizatuam. Dhe mund të japim dhe ngjyrën për kace, override graphics in view by element. Kjo është mënyra ime, tham dhe dje, ka shumë mënyra për të bërë diçka për shumë në Revit. Ka më shumë se sa dy mënyra. Solid fill përdorun dhe color si e lam dje në këtë. Me jeshile. Mirë? Okej. Okay. Tani këthemi në section dhe vazhdojmë me vizatimin. Hamo. Mirë, atëre vazhdojmë. Pasi vizatuam këtë, duhet bëjmë pjesën tjetër të xhuntimit. Tani unë këtu pas kam bërë një gabim, që nuk e kemi kapur, sepse kjo shufra duhet vente deri këtu. Këtu e kam caktuar zonën e xhuntimit. Zona e xhuntimit. Këtu është zona e punuseve. Tani do shikojmë një mënyrë nëse këtë mund ta treshim pak me pa dëshirën e saj. Edit constraints mund të bëhet kjo. Ja, ku e kemi. Dhe të mundohemi të atreshim të. Shoj mirë. Nuk vajti fiksa, jo? Në nëzori dhe një warnings këtu. Finish. Ok, unë e ignorova të warnings edhe. Mirë. Ja të shikojmë, ta kontrollojmë. I ka quar të treja. Mirë. Mirë, atëre, këthejemi. Kemi tani për të bërë pak zonën e gjuntimi. Po të shikoni, unë se kam quar fix tu, po punë e madhe. Tani, këtu kam zonën e gjuntimit. Mirë. Marë përsëri në ribar. Sketch ribar. Selektoj trarin fillimisht dhe diku këtu që këto të mos interferojnë me njëra tjetrën, bëj shufrën tjetër. Dhe këtë e çoj deri në fund fare. E çoj deri në mes. Mezi bie këtu. Okej. Okay. Mesa të ndërpres dhe jap okej. Okay. Tani, pa e hequr me SC, unë po zgjedh dhe fixed number, dhe po jap 3, prap, si qishim, 3.14. Edhe me 2.14 është mjaftushëm, e? Okej.
Për një kontrol gjithmonë klikoni, po të shikoni nuk e kam marrën. Edhe njërë në fixed number dhe 3. Dhe japim OK. OK, tani e mori. Atëre, pasi kemi vizatuar 2 montuset, fillojmë me vizatimin e punuseve. Mirë? Tani ka diçka, unë do bëja të shufrat e inklinuara me 25 gradë. Të parën mund të vizatoj unë, të dytë nuk e vizatoj dot. Sepse të parën e gjej këndin 25 gradë me sketch. Të dytën do e bëj vetë me një vindimse. Po e filloj me vindimse me line, këtu. Dhe po ecë me një kënd 25 gradë. Ja, ku është 135 gradë, do të thotë që kjo është 25 gradë këj këndi këtu. Mirë? Dhe po e zgjas deri këtu. Mirë si vindimse. Kaq më duhet mua për crown tjetër. Dhe po marë prapë tani në ribarë. Po shkoj sketch ribar dhe po filloj vizatimin. Dhe tani për të filluar vizatimin dhe njerë do selektojmë trarin, që të dali shtresa mbrojtëse. Dhe pjesën deri në fund të konsolit do e mbuloj me armaturën punuse, pra deri këtu poshtë. Sepse është punuse kjo, nuk është më montusja. Do e qoj deri këtu që të bëj dhe rakordimin. Dhe normalisht do e qoj deri këtu. Mirë? Këtu tani do japa të këndin 25 gradë. Ja ku e kemi 25 gradë, deri këtu. Mirë? Pasaj do e qoj deri këtu. Kjo ishte pjesa që pa tjetër duhet a kisha të ndit të gati. Normalisht kjo duhet quar deri këtu. Nuk duhet quar fix deri këtu. Unë e qova tani. Që që po e mbaj dhe po e qoj deri këtu. Pa që bëjmë, dhe embullova një apcirë dritë me një shufër për të treja momentet. Dy momentet mbështetit dhe një moment në apcirë. Japë OK dhe japë SC. Tani ka diçka, do thonë ju kjo interferon, kjo duhet zgjidhur me lëvizje. Tani e pare punës, unë këte kam për e marë fi një zeqe. Po klikoj dhe përshkoj në fi një zeqe. Dhe nga single po kaloj në 4, fixed number, dhe po them 4. Mirë, ja 5C, për ta kontroluar dhe kam në regu. Këtu, e kjo shufra këtu i bëj një loj lëvizje e kësaj, me këtë shigjetën. Deri këtu. E jam në regu, dhe? Iku, kjo e para. Duhet bëja pëcirën e dytë, këtej, të njëtën që do bëj dhe këtej. Pra me të njëtën shufrë do mbuloj të dyja pëcirat. Po vete prapë në, edhe këtu na duhet të bëj të kënjëra prej distancave. Tu s'kam bërë dhe shtresat, nuk kam bërë dhe zonat e inkastrimit, tu më brenda të rarit. Që që po vete në model line dhe po bëj pak vijat ndimse. Për deri sa kjo ishte tek 7.5 metrë, këtë po e le 1.7 metrën. Dhe 1.7 metrë këtë, 1.7 enter. Dhe kjo këtu, po vizatoj dhe një prej vijave me 25 gradë. E këtu jam. Ka që më mjaftojnë mua për të bërë dhe vizatim në shufrës tjetër. Ja 5C dhe shkojnë në ribar. Sketch ribar. Jemi këtu. Dhe normalisht unë këtë po e filloj pikrisht e këj pozicioni këtu. Duhet selektuar trari, po është shumë mirë. Dhe tani fillon vizatimi. Normalisht të selektua pa gabim, edhe një ribar, do durim kjo, sketch ribar, selektua trari dhe tani fillon vizatim. Do qojmë deri këtu, dhe do inklinoj me 25 grad. Tani 25 grad do inklinojt
deri tek shtresa mbrojtëse. Do sillet deri këtu. Tu sipër. Po e sjellim deri këtu tek krezja e rakordimit. Dhe ka dhe diçka, nëse ne përdorim fi 20 dhe duam të inkastrojmë trarin të kolona me 60 fi, normalisht ajo do vej, po themi tek 120 cm, ose dhe më shumë. Mirë po kolona është vetëm 30 cm. Që ishë në këtë rast do mbajmë 30 cm shin dhe 90 cm do e fusim në gjatësin e kolonës. Mirë, që ishë në disa raste kjo shufra vendosë dhe këtu poshtë në gjatësit kolonës. E unë po e bëj me 1 metr, 1 enter këtë. Deri këtu. Mirë? Ky është inkastrim, ë? Normalisht kolona është dhe e armuar, e katit, pasaj vendosen këto brenda. Patjetër. Atëherë, japim OK këtu. Dhe japim pak trashësinë dhe numrin tani. E selektojmë dhe themi, unë po e mbaj këtë me fi 24. Shumë të trash. Fi 24. Mirë. Normalisht edhe mund të qojmë deri afer kësaj shufrës tjetër, deri këtu. Vetëm mos interferojnë me njëra tjetërën. Sepse këtu dhe njerë jemi brenda zonës kolonës. Dhe këtu është dhe problemi mi madhë, sepse aty ka shufrat të tjera, ka stafa, ka shufrat e kolonës. Dhe brenda tyre do vendosen dhe këto të trarit. Mirë. Tani prap nga single vem fixed number, dhe unë po e lë vetëm dy këtë. Dy në këtë pozicionë. Edhe këtu sipër ne mund të afrojmë deri një farë pike. Dhe pas kujdes me këtë se mos interferoj. Mirë, këtu vizatuam dhe punuset. Normalisht dhe kjo duhet çuar fix këtu lartë, në gjitur me këtë. E këtu shumë mirë. Sa më afër të jenë me njëra tjetrën, aq më mirë. I afrohemi zbatimit, se edhe në kantier kështu i afrojnë ata punëtorët dhe i kapin me tel bari. Kto janë të lidhura. Janë domethënë bashkë në kontakt njëra me tjetrën. Nuk është se ekziston kjo hapësira prej 3 mm që kam lënë këtu. Janë të kapura me njëra tjetrën. Atëherë pasi vizatuam këto, do vizatojmë pak shufrat e poshtme tani. Mirë, unë do mbaj 3 fi 16 që të hapësira e vogël dhe 5 fi 16 që të hapësira e madhe. Mirë. Atëherë prapë të kribar. Sketch ribar. Selektojmë trarin. Dhe fillojmë nga vizatimi. Në pjesën e poshtë, me të konsolit, ne e dim që s'ka moment. Që është vizatimin e fillojmë këtu në mes. E vizatojmë këtë deri tek zona e gjuntimit këtu, ku e kemi bërë. Mirë, dhe japim SC. Japim OK. Mos jep një editin në momentin që keni bërë vizatimin, se nuk e merë, si që provova unë radhën e parë. Mbylleni si edit, asaj selektojeni, dhe mund të editoni dhe diametrin këtu, për shumë, për që i 16, fi 16, dhe numrin. Fixed number, dhe, po them 5. I 16. Mirë, tani prap duhet parë pak kjo zona këtu ku interferon. Normalisht unë po e ngre këtu këtë. Mirë, ja ku u vendosën këto. Vem dhe të hapësira e dytë me zonën e gjuntimit, prap me të njëtë në logikë, ribar, sketch ribar, prap duhet të selektoni mirë trarin dhe një ribar, sketch ribar, e selektojmë trarin dhe tani mund të filloj vizatimi. Unë po e kap e kjo zona këtu dhe po e qoj deri në fund të trarit. Këtu tani duhet të inkastruar tamam, sepse është një inkastrim, nuk është konsol. Pra, nëse unë kam përdoru fi 16, me 50 fi do më dali tek 84 ajo. Mirë, dhe normalisht një 30 ose një 25 që e mbajt e kolona, pjesën tjetër e ngre sipër. Mirë, normalisht mund dali dhe këshu kjo.
Dhe kur lien shufrat për të edhur një katë tjetër, ato lien diku të një meter. Dhe ju i shikoni në përkantire, kolonat lien shufrat një meter. Jashtë. Unë po ndër, po e lë me 0.5 këtë. 0.5 enter, gjus metri. Mirë. Japim OK. Edhe e eqim e së cërtë. E selektojmë tani për të dhëmë pak diametrin, fi 16, dhe japim dhe numrin, fix number, po e lëmë 3. Mirë. Atërë mbaruam vizatimin e shufrave, po themi, punuse gjatësore. Kanë gjelur stafët, po themi, dhe kontroli pasaj në 3D. Mirë. Se mund të japim i lëvizje të vogël pak më poshtë. Deri këtu, sepse duhet që t'i afroj këto pjesën e gjuntimit këtu. Mirë? Okej, do bëjmë një pushim. Mirë? Atere, pasi kemi vizatuar shufrat gjatësore, punuse dhe montuse për mbajtjen e stafave, do të vizatojmë stafat. Mirë? Stafat konsiderohen armatur tërthore dhe mbajnë forcat prerse. Janë elementet antisizmik të armaturës. Mirë, dhe neve kryesisht duhet të mbulojmë me pa tjetër zonat kritike. Që janë zonat kritike të trari, kemi thënë që të shkenë cënjishit. Janë zona ku ne e dim para prakisht që nga teoria se ku do kryojnë qenjerat plastike të trari, pra dëmtimet. Në rast tërmeti apo mbi ngarkimi, pra shtim katësh, aty do kryojnë qenjerat plastike. Kështu që në këto raste, vetë Eurokodi jepë rekomandime për të krijuar zona ku ne kemi stafa afër njëra tjetrës. Dhe jashtë këtyre zonave, të cilat konsiderohen jo kritike, ne i vendosim stafat deri në një distancë prej 25 cm, jo më shumë. Mirë, në të kundërt pasaj kalojmë në për gabime dhe gafat projektimit. Tani, për vizatimin e stafave, unë po kaloj prapë në ribar. Del kjo save project, normalisht duhet bërë save dhe autosave, sepse mund të iki, dhe më thënë, projekti, unë s'për japë. Normalisht, mund të bëj crash programi, dhe më thënë, dhe e mira është të ketë autosave-in. Tani, për të zgjedhur stafën, ne tek Rebar Shape Browser, duhet të gjejmë formën dhe tipin e stafës, se këtu ka shumë armatura, kryesisht armatura gjatësore. Për shumë, kjo shufra këtu përdoret për një loj trari të para pregatitur, i cili vendoset në balet e urave. Ky këtu përsëri është për rastet e urave, trart e urave. Ky këtu është distancator, ky këtu. Më 26-ta. Këto kanë emrin e tyre, për shembull tek structural, te folderi i strukturës, ju gjeni tek dosje që keni shkarkuar revitin dhe folderin që janë këto elementet. Mirë. Mund shtoni edhe tipe tjera stafash, sipas atyre që ju doni vetë në AutoCAD, dhe të krijoni template, të krijoni family. Mirë. Tani, kjo është stafa që ne përdorim për kolonat dhe për trarët. Kjo rrethorja është për pilotat dhe për kolonat rrethore. Mirë. Pra, pasi kemi zgjedhur tipin e stafave, normalisht mund të filloj me njërë nga vizatimi. Po të shikoni, kjo më nxjerr një lloj stafe sa gjatësia hapësira dritë. Pse? Sepse kemi paralel to work plane, pra kemi paralel me planin e punës. Ne duhet vemi në pingullë, po themi me coverin, me shtresën mbrojtës ose me seksionin tërthor. Po të shikoni tani e njef stafën tamam si që duam ne. Mirë, kështu që kjo duhet bërë perpendicular to cover ose pingull me coverin. Tani për të vendosur stafën, po të shikoni në kolon kjo e merë vetë si pas kolonës, kurse të trari e merë vetë si pas shtresave mbrojtëse. Mirë, po të aqoni kursorin lartë, ganxha e stafës këthet poshtë. Po të aqoni kursorin poshtë, ganxha këthet thipër, si që duan neve. Mirë, normalisht duhet kryuar një lajë ndimse me 5 cm në largësit kolonës, për të vendosu stafën e parë. Por neve, duke qenë që kemi një tra, po themi, me 0.8, po themi, metër lartësi, e dim se sa është zona kritike, minimumi është 1 metër zona kritike, kur nuk bëjmë fare logaritje, ose 2 lartësi e trajtë në rastin më të mirë. Dhe në këtë rast është tek 1.5. Që unë po kaloj nga single në
fixed number dhe po jap 15 stafa, nga 10 cm mbuloj 1 metër e gjysë. Mirë. 15 është numri. Në fakt jo fixed number, por do vëmë në number with spacing. Pra japim dhe numrin dhe spacing. Spacing në milimetër e japim 100. Mirë. Ja ku jemi. Për të vajtur në 10 cm hapësirë ndërmjet stafave. Normalisht hapësira më e vogël ndërmjet dy stafave është 5 cm, jo më pak. Mirë, kjo llogaritet pasaj me ato që ju kam dhënë unë javën e kaluar. Llogaritet fikse, se mund të jetë çdo 7.5 cm. Ë? Vjetë është limiti ekonomik. Jemi mirë nga ana ekonomike, domethënë me vjetën. Dhe normalisht e vendosim këtu tek trari. Diçka tjetër duhet zgjedhur dhe fiteçi, sepse unë e vendosa me fi 14, ja ku e kam staf fiteç. Këtë do ndryshoj në fund, sepse e vura. Tani, zonën kritike do e respektoj dhe në kraun tjetër të kësaj hapësire dritë. Tu. Mirë? E kam gati. Në hapësirën prej 7 metrash, unë po e mbaj me një numër prej 12 stafash. Kuantiti po e lë 12 dhe hapësirën prap 10. Ja, ku e kam, edhe këtu në fund. Mirë, e konsoli normalisht ne e konsiderojmë zonë kritike, mund të konsideroj dhe gjysëm zonë kritike. Mirë, konsoli. Jo jashtë zonës kritike, domo, kjo është e rëndësishme. Këtu tani mund të vjetë dhe minimum clear spacing, pra ku kjo e mbulon vetë, pra e vendos vetë në gjatësinë e elementit se sa duhet zona kritike. Mirë? Por shikoni, na del kjo stafa këtu në fund që s'na pëlqen, që ne nuk e duam aty, që të na interferoj me këto shufrat në fund. Kështu që unë po e vendos prapë në mënyrë manuale dhe po kaloj në number with spacing. Po të shikoni, këtu është lënë 17. Hëmo. 17, çdo 10 cm. Tu e duam, deri në këtë pozicion. Mirë, mund të alë dhe çdo 15 cm, sepse është gjysëm kritike, zonë gjysëm kritike. Është kritike për shufrat gjatësore të sipër me po, se është gjithë momentin kraun e sipër. Për forcën prerë se konsiderët kritike ose gjysëm kritike. Unë e mora kritike, di e mora gjysëm kritike. Mirë, tani për të vendosur jashtë zonës kritike, duhet bëj ose një përlogaritje me laps fillimisht, ose me afërsi këtu me tentativa, siç bën dije. Mirë, por do kaloj në çdo 25 cm, pra 250 mm. Po të shikoni nuk mbulohet, kështu që po e kaloj në 20 stafa. Akoma nuk është, po e lë 22. 22 është tamam. Mirë, vem dhe tek hapësira tjetër. Dhe këtu po përdorim 18. Dhe mi regull, i kemi vendosur dhe stafat. Mirë? Këtu normalisht kemi mbaruar me vizatimin e armaturave. Është shumë e rëndësishme që ju në fazën që jeni, edhe të jepni ngjyrën për katset tipit të armaturës. Ne kemi përdorur punuese të sipërme, kemi përdorur punuese të poshtme me ngjyrë tjetër, kemi bërë xhuntime, duhet të jetë me ngjyrë tjetër sepse ndryshon nga momenti. Pra secili nga ju do nxjerrë momentin nga roboti dhe në bazë të momentit do nxjerrë sasinë e armaturës. Kemi stafat, kemi ato shpërndarëset. Normalisht do të kenë ngjyrën e tyre për katse. Kështu që un tani po vendos pak këto shufrat punuese që sot i kam përdorur të inklinuara. Po e selektoj. Edhe me të njëjtën mënyrë po jap një ngjyrë të kuqe këtyre. Kur e bëjmë neve në section, nuk është se e modifikon me njerë dhe në 3D, dhe atje duen bërë nga e para. Mirë?
Normalisht kjo s'duhet jetë me të kuqe se e vum një vëm të ngjyrën. A, po qa ngjyre doni më tja vëm se afer me të kuqen? Okej. Okay. Okej. Okay. Vemi pak tek montuset. Montuset pas gjuntimit, Pra këtu kemi dy tipe montusesh ne. Atere, pattern solid fill dhe color për jap të jeshilin e fort. Kurse montuset në crown e majt për jap atë jeshilin e let. Mirë. Shikoni pak si del stafa këtu. Pse del kështu? Stafa. Sepse jemi në prerje në mes të trarit dhe kemi prerë dhe stafën, si me gëshër, do më thënë. Dhe shikojmë prerjen e stafës, si që shikojmë të ato prerje që bëni juve. Mirë. Atere, këtu kemi kapur armaturën punuse të poshtme, deri te kjo zona e gjuntimit. Dhe me override japim dhe ngjyrën për katse. Po japim i blu të fort kësaj. Mirë deri këtu. Tani, kujdes sepse kemi lënë ca stafa me diametër 14. Hëm. Gjoni pak. Kishim lënë këto stafat fi 14 sepse kështu e nisëm vizatimin e tyre dhe e kthyem me diametër fi 8 këtu. Mirë. Dhe gjithë zonat kritike un po i selektoj. Po i selektoj në të njëjtën kohë, po themi. Të gjitha. Duke mbajtur CTRL në shtypur, Okay, dhe për japim një ngjyrë këtyre. Dhe jashtë zonës kritike për i lëmë me ngjyrën e verdhë. Mirë, këtu po thuaj se kemi mbaruar punë të 2D-ja. Të njëjtën që do bëjmë dhe tek 3D-ja, ishta daloj mirë tani. Mirë, dhe pasaj do bëjmë emërtimin. Pas emërtimit, mbaron, le të themi dhe bëjmë vetëm organizimin e fletës. Tek fleta, kur të vend të kolona, do shkojmë dhe preventivin, si del preventivi ose tabela e ekurit. Mirë, të kolona. Që që unë po kaloj pak tek 3D-ja, po të shikoni akoma skandal të shufrat e tjera, E selektojmë objektin, vem në filter, dhe mbajmë vetëm armatura. Do më thënë, selektojmë vetëm armatura, le them për momentin, dhe tek dritarja properties, shikojmë pak view visibility. Selektojmë tek 3D-ja të dyja, japim tik, do më thënë, dhe ok. Dhe dolën armatura, do më thënë që ne vizatuam. Normalisht tani duhet të japim pak ngjyrën për kace, këtu kishim me ngjyrën e kuqe. Këtu është problemi i madh, duhet shumë kujdes kur selektojnë, këto se ndonjëherë selektohet trari, ndonjëherë selektohet shufra tjetër. Dhe ai ta marrësh vesh domethënë se çfarë është selektuar. Duhet kemi kujdes domethënë me këtë pjesë. Do kishim me të njëjtën ngjyrë si tek rasti i parë me të kuqe. Okej. Okay. Shikoni se kemi dhe ca probleme, shikoni ca shufra që interferojnë, këto realisht
Nuk janë kështu, duhem parë me kujdes që të regulojnë, dhe do i shikojmë në section 4, në prerje. E qaj njëri këshmë të me këta, po. E të këshmë me jeshile, po të erët. Të kishëm një Bluetooth betë. Ja. Override. Dhe këto e këshim e blunën e fort. Mirë edhe stafat brenda zonës kritike për ta kompletuar, po themi komplet me CTRL-n që ti selektoj mirë. Normalisht juve në SketchUp mund t'i bëni dhe më shpejt këto. Po mua prapë më duket më e qartë kjo pjesa e revidit. Në SketchUp nuk e ke mundësin të punosh me shifra, me parametra. Mirë, tani, le të themi me pjesën 3D, jemi e rregull. Do më thënë, të gjitha elementet që ne kemi vizatuar kanë dalë. Mund të shikojmë pak edhe pjesën e stafave. Të kraun tjetër. Ja ganxha e stafës këtu. Shufra inklinuar. Normalisht ne kur selektuam trarin e lamë të tejdukshëm, pra ndaj dhe duket në njërë si kur del jashtë trarit, armatura, por realisht është brënda. Dhe u tregua kur erdhëm aty dhe s'duke armatura. Mirë? Praktikisht, njyra reale e këtyre elementve duket në qofë se ne e qojmë në realistik. Që është më afer, po themi, prap nuk është fiksë. Si që është sepse betoni këtu jepet me injur tjetër, që nuk është realisht në kantier, po armatura, po themi, deri në një farë forme, i afrohet armaturës reale, ja kjo armatura që kemi. Kjo këtu është në realistik, do më thënë, dhe mund të konsiderohet pak më afër realitetit, do më thënë, e mund të shikoni. Realisht që liku i ka këto njollat, nuk janë ndryshka, duket si kur është ndryshka i. Janë ato elementet kimik që ka që liku. Mirë? Që është? Korozioni, po, korodim. Pra, që liku duhet të mbrojt në përmjet shtresës mbrojtse. Pra ndaj shërëndësishme sidomos të kolonat të respektojt shtresa mbrojtse.
praktikisht këtu ne i shojmë të mbyllur tre dëm, po duhet të shikojmë pak tani në seksionet rrethore nëse kemi shufra që interferojnë me njëra tjetrën. Kjo është pjesë pak, po themi, e ndërlikuar dhe i ndos edhe punëtorëve realisht në kantier, po ata e kanë pak më të thjeshtë sepse i treqin shufrat. Po themi nuk i vën fiks siç e vë programi, sepse ne kur japim 3-16 program, programi nuk gabon as me të mitën e milimetrit. Realisht kantier ka plus minus 2 centimetra në zonat e gjuntimit. Dhe ata i kapin pasaj shufrat larg zonës së gjuntimit, e treqin deri te zona mbrojtëse dhe e kapin me tel bari. Mirë. Unë po kthehem prapë tek ngjyrat dhe po kaloj pak te section 2D-ja, pra te seksioni prerës. Dhe po bëj tani një detaj, po themi që tregoj seksionin tërësor të trarit. Mirë. Prapë këtu te section, por jo building section. Por detail, pra jemi tek detajet. Dhe po bëj një vizatim prerës tërësore. Me të djasë të go to view, për të parë pak se çfarë ndodh tani në prerjen tërësore. I kapni tek këto pikat për të bërë dhe spostimet për katse. Mirë? Tani, po të afrohemi ne këtu, do shkojmë pak se çfarë ndodhë realisht të këtë rari. Sepse në fund fundit programi nuk është inteligent, ne japim komandën, aje vizaton. Ne mund edhe ta perfekcionojmë pak si që bëhet në kantier, që treq, shty, triq, ngri lartë, ullë poshtë, që të venë si që duhen ato. E pare punës këtu tek niveli shikimit vem fajn, që t'i api trashtit e vijave, dhe mund t'i apim edhe shedit në gjyrën e elementve. Mirë. Tani shikoni pak këtu. Po të shikoni këtu në fund, duket pak nga reze e rakordimit saj që ishte fusha e pamjes. Po të arisun fushën e pamjes këtu, tek kjo, për shumë të qoj deri këtu, normalisht duhet dalja a dollën dhe elementet prapa. Pra e shikoni, e kuptua të pjesë. Pra unë rita fushën e pamjes këtu dhe më dollën këto element. Po ta ullë, normalisht do më dalin vetëm stafat prerje. Mirë? Tani këtu sipër kemi pak problem dhe realisht ky është problem, domethënë duhet të parë se si të zgjidhet. Selektojmë të shufrat montuese, e mira është i treqim deri një farë pike. Ja, deri këtu. Deri një farë pike, sepse normalisht në kantier ato i treqim punëtorë dhe deformohen pak shufrat. Në këtë pozicion pak të nuk interferon. Dhe për këtë prerje tërësore jemi në rregull, Vem të section 2 dhe unë përbëj një prerje tjetër ose thjesht mund të spostojmë këtë, e sjellim këtu. E mira është ju të keni 8-9 detaje dhe se cilën prej këtyre ta përmblisni tek fleta e madhe, tek layouti. U bashkoj prapë në go to view dhe shikoni që ndodhë këtu tani. Këto shufrat, normalisht jo ndodhë dhe në kantier, po ata këtë gangën e fundit nuk e sjellin me kënd 45, po e sjellin me kënd 35. Edhe kalon këtu kjo. Tani, problem është, por janë brënda tyre, le të themi, normave të lejuara. Normalisht, Eurocode sot kthehe me 45 në ikra dhe me 135 në kraun tjetër. Pra, vjen kjo dhe kthehet këtu. Normalisht, kjo ka dy mënyra zgjidhje. Ose kjo shufra këtu, vetëm kjo, do të rishet pak më këtej, që ne nuk e bëjmë dot se kemi të lidhura 4. Ose e dyta do ngresh pak gangën, pak më lartë. Mirë? Kështu që praktikisht ne këtu në program nuk kemi çaj bëjmë, se programi është perfekt. Nuk mund të treqim vetëm njërën, ose të deformojmë i tjetër. Mirë? Dhe me këtë logjik mund të kontrollojmë gjitha zonat. Unë po bëj dhe i prerje tjetër këtu. Jo building section, por detail view këtu, në mes të hapësirës trarit. Ku kemi dhe këtë zonën e gjuntimit. Tani, këtu normalisht unë mund ta apo se ta ullë të pamjen e shikimit. Dhe go to view.
Këtu jemi në regull, kurse këtu, shikoni pak, stafa këtu është bërë fiteqe, por e zjera akordimit të shumë e madhe. Pse sepse në fillim ne këshim fi 14, dhe kanë gjelur me ata apje, akordimi. Pra ka të bëjë sa me e madhe tjetë diametri shufrës, a shmi i madhe rritet a i qere kresi në akordim, në këthes. Mirë? Kurse këtu poshtë, prap në interferojnë pa këto shufra, do më thënë, nuk duhet që të kemi të tila, normalisht do mundohemi të angrim pak më lartë këtë, e deri këtu, këtu është në regu. Dhe këto, normalisht këto poshtë, duhen vendosur dhe pak më brenda, mund të preshim me këtë komandën këtu lartëneve. Dhe këtu, jemi në regu, do më thënë, një zonë gjumëtimi. Mirë, të tila kontrole ju do t'i bëni dëmë në gjithë gjatësin e prarit. Ky është vizatimi në mënyrë të plotë. Tani do bëjmë pak e emërtimin e shufrave. Pra, do bëjmë jo specifikimet. I vetëmi problem që ka reviti, që nuk e bënë, është specifikimi shufra, që ti marri këto dhe ti nxjerri jashtë. Ti mund t'a bësh si në AutoCAD, të bësh copy-paste, të marrë shkopi shufrën, të nxjerrësh lartë manuale. Ose ca tjere bëjmë që e marri nga reviti edhe në AutoCAD, dhe editimin për fletën e kanë tjeri të bëjnë atje. Ne do mundohemi të shfrytëzojmë maksimum që na nxjerr gati reviti, pasaj e çojmë andej. Mirë, kurse robotit e fleta na nxjerrte gati dhe këtë, do të specifikimin na nxjerrte gati dhe tabelën e ekurit. Mirë, por në asnjë mënyrë nuk na nxjerrte grafikisht kaq mirë sa reviti, sepse është një program që më tepër bazohet në analizë statike dhe sismike, nuk i intereson shumë grafika. Tani për të bërë emërtimin e shufrave, un po kaloj pak në annotate, të dritarja annotate. Mirë si që është në AutoCAD për dimensionimet. Në annotate ne prapë kemi këtë kategorin këtu që është vetëm për reinforcement. Këtu ka normalisht edhe numërime, dimensionime shkallësh, ka dhe dimensionime të tjera, do më thëmë prapsirat e dhomave, kemi për materialet, por kemi dhe një tag by kategori. Si pas kategorisë se elementit që kemi vizatuar, ajo në emërton dhe sasin, numrin dhe diametrin. Por jo do mos do shmërisht në indzirë gjitha merën e parë, do ju themë unë pak më vonë se si t'i shfaqim të gjitha këto. Atere tag by category, unë kaloj këtu, e rëndësisht me është të bëj jo attached end, por free end, që të kemë unëci që vijen që do më tregoj numrin e shufrave dhe t'a thyej, si që dua unë. Sëpë në të kundër do ishe shumë me ngatruar për t'u ledzuar. Tjetër këtu ka dhe horizontal, do më thënë tipi i shkrimit tjetë horizontal, si që dua në specifikim. Atere, po të venit e trarja e mërton trarin. Ne në intereson pak stafat këtu, në zonën kritike. Unë po i qoj deri këtu, dhe po i kthej në këtë. Akoma e mërtimi nuk e kam të plot, do ju them pak më vonë. Këtu të regon vetëm që është staf fiteqe çdo 10 cm. Po nuk të regon sa numër stafash janë. Mirë? Kjo, vem të këtë zonë e konsolit, dhe bëjmë të njëjtën logikë, emërtojmë stafat. Mirë, emërtojmë këtë shufrën këtu poshtë, që është punuse e poshtme. Fi 16, po themi dhe numri, po themi numri i shufrës, është 15, sepse si pas radhës që unë kam vizatuar, kjo ka qene 15. Pra është fi 16, kjo bluja. Mirë, qa kam tjetër këtu? Kam këtë montusen. E nxjerr këtu sipër dhe e kthej këtu. Deri më hamë. Mirë, atëherë vazhdojmë me vazhdojmë pak me vendosjen e elementëve. Çka kemi tjetër? Kemi këto punuset. Kemi këto punuset e inklinuara. Unë po e kap këtu këtë. Fi 20. Dhe po e nxjerr në këtë pozicionin këtu poshtë. Po e nxjerr këtu. Tjetër, çka kemi? Kemi këtë elementin e xhuntuar këtu. Pra këto shufrat e xhuntuara, montuese në krahun e djathtë. Kemi këto shufrat punuese të poshtme në krahun e djathtë, pra në hapësirën e dytë. Kemi zonat kritike.
E këtu e mërtova trari nese. Nuk duaj që të dal nga komanda, prandaj. Duhet e mërtuar dhe jashtë zonës kritike. Prap trari më doli këtu. Këtu dhe njerë nuk mjep distancën dhe numrin e stafave, akoma. Vetëm mjep diametrin. Normalisht juve për të bërë specifikimet do përdor një atë vizatimin në PDF, që shpjeguam dje në leksion, që apa dhe në autokadun. A ishmi i sakti nga të gjithë. Këtu është thjesht për një mënyrë e shpejt, le themi, por në përpunim në autokad duhet bërë tillë. A ishtë dhe fix duke zbërthyre eurokodin, po themi, në mënyrë të plotë. Ha, më të shkenë. Që kemi në i shufër tjetër? Kanë gjellu më duket vetëm kjo... Lejla, ma vi, që është kjo? Që e ngjyre i quani këtë? Okej. Okay. Mirë, praktikisht u emërtuan gjitha këto. Tani, për t'i quar ashtu si që duhet, do më të dalin gjitha informacionet e mundshme, ne i selektojmë pa këto, duke mbajtur CTRL-n. Mirë, dhe këtu te properties, kemi një quantity type, spacing and number. Pra, janë gjitha informacionet që ne duam të nxjerrim nga Reviti, mirë? Dhe po të shikoni tani dolën shumë informacione. Okej, punë e madhe. Kjo edhe mund të rregullohet duke ulur pak shkallën. Ja, me e çova 1:50, unë janë të lezueshme tani të gjitha. Mirë? Tu normalisht kemi bërë dhe gjithë specifikimet brenda trarit, mungojnë vetëm specifikimet jashtë trarit. Pra, emërtime, dimensionime u bën brenda trarit, vizatimet dhe modeli 3D. Mirë? Mungojnë vetëm në seksionin tërthor, tani unë po kaloj pak të detail dysh. Mirë? Sepse do bëjmë gati dhe këto për fletën e vizatimit. Tani si bëhet dimensionimi seksionit tërthor të shufrave? E përsërisim prapë, për të bërë dimensionimin e seksionit tërthor, vem prapë të kanotejt. Nuk marim këtë tag by kategori, po vem në multiribar. Këtu ka dy opcione, aligned, kur është me inklinim ose liner, lineare. Mirë ne jemi me linearen, jemi regullë. E mirë është të jemi një shkall të voglë tu, sepse kjo e nëzirë shi gjetën shumë të madhe në shkall 1:100. Ja ta provojmë mirë me shkall 1:100, shkoni sa e nëzirë shi gjetën. Sepse juve normalisht si klas keni probleme me shkallën, jo me shkallën e vizatimit. Kështu që shkalla shumë e rëndësishme, shkoni sa e madhë del shi gjetën krasim me shufrat. Dhe këtu, tani, shikoni pak me atë vizatim që unë bëra, sa e madhe doli emërtimi dhe shigjeta, me madhe shigjeta se shufra. Normalisht kjo duhet zgjidhur përmjet shkallës. Themi shkallë 1:20 e uli, shikoni sa e uli. Pra, shkalla në këtë dimension, shkalla do të thënë në këtë detaj, ulet vetëm për shkrimet dhe për specifikimet, jo për diametrin e shufrave. Kjo është shumë e rëndësishme. Vetë programi këtë pjesë e ka në mënyrë inteligjente, nuk e lejon parametrin të ullet, por ullë vetëm shkrimet dhe dimensionet. Mirë, dhe neve këtë mund të bëjmë edhe njërë tani, në shkallën 1:20. E këtu jemi në regull tani. Okej, pra 4 fi 10 dhe është vizatuar në erën e 13, pra numri 13, pse na duhet numrin e? Sepse numri na thot që numri 13 vendoset në tabelën e ekurit dhe është gati për preventivin. Pra janë 4 shufra i 10, 13 ka dhe gjatësit e se cila dhe logarit sa
ton çelik duhet, sa kilogram apo sa ton çelik duhet. Të njëjtën gjë bëjmë për montuset. Pastaj juve këtoj kaloni në AutoCAD dhe jepni dhe ngjyrë për kapse në AutoCAD, i editoni pak. Mirë? Unë këto po i nxjerr lart, po mund t'i lë edhe këtu poshtë, nuk ka si lloj problemi. Ja, kjo është një mënyrë e mirë, domethënë. Për të dimensionuar këto shufrat këtu. Por dhe mund të ngatroheni, sepse normalisht poshtë në radhë janë këto fi 20-et, kurse lart janë fi 14-et, janë montuese. Të njëjtën gjë bëjmë këtu poshtë. Në rregull. Kurse stafat nuk i bëjmë me këto, ha? Stafat. I bëjmë prapë me tag by category. Pesë më dhjetë stafa fiteqe, gjdo 10 cm. Normalisht e editon, ose këtu është më mirë në AutoCAD. E është për shumë staf, s'na duhet varë se e kupton direkt, po është fiteqe. Plus, këtë e etin, e është dhe thot slash 10 cm. Kurse këtë 10 e fut në rreth, është i aksi. Në rregull dhe me dimensionimin e seksionit tërthor, kështu dimensionohet. Mirë, tani këto janë gati për të hedhur te fleta e vizatimit. Unë s'po jes te fleta e vizatimit, se ne u morëm dje me fletën e vizatimit. Pra, tek fletët e vizatimit neve dje kemi krijuar dje. Grupi, edhe njërë, kemi krijuar një fletë, po themi, vizatimin në punë e sipër. Pra nuk është e përfunduar kjo fletë. Atëre, për pjesën e armimit, ne treguam dy modele të plota armimish. Pra di e shpjeguam këtë modeli normal që përdoret në 90% të rasteve këtu në Shqipëri. Pra ky modeli i parë që ne vizatuam dje, përdoret në 90% të rasteve këtu në Shqipëri. Ky modeli dytë që ne vizatuam, kryesisht sidomos për konstruktor, po themi që i respektojnë rregullat, është dhe më i mirë akoma. Po hëmë. Pra, ky model është më i miri për të zbatuar, por realisht është i vështirë për të zbatuar, sepse ata e kur kthyesët i bëjnë me sy këto, kthimin e stafave. Nuk është se vënë një raportor aty, ose për të gjetur këndin 45 gradë. Me sy i rotullojnë. Dhe ai e kurkthyesi paguhet me orë pune, dhe ai do shumë kohë që të bëj këtë, që të realizoj këtë lloj shufre. Plus del pak më lart, pak më poshtë, nuk del fikse si duhet, domethënë, dhe kërkon punëtori të kualifikuar. Po. Po, po. Të gjitha kantieret e kanë atë pajisjen që kthehen shufrat. Aty matet, por ata ai bën 800 shufra në orë, asë e shikon fare, e bën me sy direkt. Po, nga 4-5 për një kthim. Kryesisht stafat kthejnë ata shpeti, jo këto shufra, këto është pak më ndërlikuar, stafat kanë kthyer. Normalisht e downtown janë përdorur dhe traduktil, janë përdorur dhe këto shufrat, x-et. Jo, nuk ka të pra pregatitura, se vetëm një struktur ka 15 lojtrarësh, në kupton, me thellësit ndryshme. Dhe çdo konstruktor përdor metodën e vet të gjuntimeve, nuk i gjunton në një vend shufrat. Kështu që nuk janë të paraprgatitura. Prandaj quhet beton armë monolit, bëhen në kantier çdo gjë. Edhe betoni vjen i ujshëm e merr aty klasën. Është gjë tjetër e paraprgatitur. Ka dhe të paraprgatitura, siç thua ti. Kryesisht trarët e urave janë të paraprgatitura, kanë brenda dhe armaturën me formë. Në kantier vetëm vendosen në aks, i sjell vinçi dhe vendosen në aks. E kupton? Kështu që kjo është një mënyrë shumë e mirë e armimit. Dhe unë vetë bashkë me një inxhinier të vjetër e kemi aplikuar në një ndërtet, në një vilë në Imar. Edhe është modeli grek dhe ky inxhinier i vjetër ishte grek, domethënë. Dhe kemi aplikuar në një vilë në Imar këtë lloj armimi. Këtu në Tiranë nuk para përdoret, domethënë. Janë dhe soletat që përdorin jo më ankona, po shufra
të inklinuara për çdo kampat. Zakonisht nuk zbatohet këtu në Shqipëri. 10% që zbaton, që ndjek kodin grek për të zbatuar, për të aplikuar në projektim. Mirë, por dhe njërë është metoda me e mire mundshme. Tani, mirë do ishte dhe ta këshim regjistruar në këte që. Mirë grupi dhe njërë, javën tjetër, grupi B, bas dite ka leksion seminar, para dite ka konsult. Nga ora 9, unë do qoj grupe dhe do vini në orarin e caktuar. E njëjta gjë me grupin A. Dakord? Atëre, për pjesën e kolonave ka dy mundësi. Një nga mundësit është logaritja e ngarkesave me dorë, me logjikën statike dhe pasaj me formula, dhe më pas kalohet në konstruimin e kolonës si pas eurokodit. Për pjesën e logaritjeve me dorë, ne duhet të tregojmë rrugën që bëjnë ngarkesat nga soleta tetrari, nga trajt e kolona. Në përmjet s'kaj skemës këtu, që dojtë diskutojmë dhe në leksion. Pasaj fillon logaritje e peshave. Soletat ne i kemi, dhe trarët i kemi peshat. Por duhet dim sa pjesë e trarit i dhe të kolonë, sa pjesë e soletës i dhe të në tra. Një prej soletave mund më shkarkoj asgjët e kënjeri prej trarëve. Të trarit tjetër jep 1/4. Të tjetëri mund t'i api gjusmën. Por trarit edhe pse mirë gjusmën, gjusmën e ti jep kolonës, se gjusmën e jep kolonës tjetër. Dhe një trash e sigur që ka dy mbështetje mbi kolona, vetëm konsoli ka një. Mirë, kështu që me këtë logjik, bën dhe logaritjet e ngarkesave, njërë për kuotën 6, pasaj pesha vetjake e kolonës katit parë, pasaj për kuotën 3, dhe për nivelin e kuotës 3. Më pas bët dhe për katin për dhe pesha vetjake e kolonës. Dhe në fund del totali, se ka dalë 319 kN. Mirë, tani, kjo është shumë e rëndësishme për të logaritur mirë. Dhe kjo, edhe pse ishte me dëshirë, dhe më dhënot, ta bënde me program, o me dorë, ka bërë dhe me program për të treguar që, ka bërë dhe me program për të krasuar vlerën. Programi normalisht ta jep gati, sa merë kolona. E ke bërë në robot, me afton të nëzirë shepjurën e nësë, dhe ke sa peshë mba kolona, sa tonë, sa kilo një tonë banë. Dhe ajo ka bërë një loj krasimi për kolonë e saj që del afer vlerës ka logaritur me dorë apo jo. Në të kundër nëse del vlerës shumë largë, ka dhe gabime, se bëjmë dhe gabime në logaritje, plot. Dhe pasi ka nëzirë e pjurën që në rastin të ajunë ju se mereni direkt nga programi, edhe pse dhe shpikojmë leksion si del nga rkesa, do kaloni në sasinë armaturës, vetë programit zjej sasi armaturë. Dhe vetë ne, pasaj si pas rekomandimeve të eurokodit, do nëzirim sa sasi armature delë për kolonën. Një kolonë keni, ja u kam caktuar unë, fillim. Do armoni me dy metoda. Ose do merë një kolonë 30-30 dhe të njëtën kolonë të aksini 30-50, për të mësuar ju më shumë armime kolonësh. Por një kolonësh që do logaritet. Një kolonë keni që u kam sënun juve, për shumë KB2, KD3, do logaritet një erë, dhe logarit programi rastin tua, keni shumë pak specifikimet e eurokodit, por do konstruohet dyherë, do vizatohet dyherë armimi. Njërë 30-30 dhe njërë për 30-50 ose 20-60 ose 30-70, për të mësuar ju se si ndryshon armimi në dy tipet ndryshme kolonash me të njëtën ngarkes, po themi, për një objekt dy kaqë. Me të njëtën logik, logaritet dhe për palatet, logaritet gjithë pesha e kateve, deri sa arin themel. Dhe aty meret pesha totale, që mban kolona dhe fillon armohet pasaj. Aty ka tjera specifikime kur bën gjuntimet çdo 3 kate. Ju s'keni gjuntimet e kolona, keni vetëm disa zona, sepse në për villa 2 kache, ndërtojt jërë një kat dhe pritet pak, pasaj ndërtojt kati 2, asë njërë nuk betonohet shpejt si shbetonohet në për palate. Dhe normalisht gjuntohen shufrat aty ku fillon dhe hedhe e betonit kati 2. Dhe do mësojmë në këto regullat e dhe specifikimet që ka eurokodi për këtë pjesë. Dhe në fund, normalisht do lexojmë pak, si që janë këtu regullat, si të eurokodi, për armimet. Dhe në fund, bët armimi i kolonës, që kjo duhet të ketë këtu. Nja kolona. Kjo ka bërë dy kolona. Ka bërë këtë kolonën 60, jo, kjo është 20-70 është kjo kolona. Kjo është 50-30 kjo kolonë. Ka bërë dhe kolonën 75-75, L. Ka armuar kolonën L.
Unë nuk e shpjegova leksion, por e kam shpjeguar te libri apostolit. Dhe bashkë me konsultime ajo arriti ta armonte. Mirë, normalisht është një nga studentët e mirë që ka marrë 10, po ka dhe student tjerë, unë ju kam sjellë dhe modele tjera. Studente që kanë bërë punë shumë të mirë në projekt. Ky edhe njëherë është një model ku ju mund të bazoheni. Normalisht ka dhe defekte. Gjithmonë modelet kanë dhe defekte, sidomos kur studenti është në hapat e parë dhe akoma nuk ka bërë më shumë se 2-3 objekte. Është e objekti i parë që po e aplikon. Por është model i mirë, domethënë. Dhe konstruimi normalisht do bëhet në prerje të kolonës, siç e bëjmë në Revit, dhe do dalë edhe në seksione tërthore. Plus do bëhet edhe specifikimi i shufrave jashtë seksionit kolonës. Mirë? Edhe këtu mund të merrni një model të gatshëm nga roboti që e nxjerr gati. Do bëni këtë në AutoCAD vet. Do bëjmë dhe bashkë një model 3D të kolonës në Revit. Mirë. Dhe ju jeni të përgatitur për të konstruar trarë dhe kolona për çdo lloj objekti. Objekt civil, po themi, jo ura, se janë tjera elementë ato. Po ju, duke mësuar këto lloj modele armimesh, jeni në gjendje të projektoni gjithë strukturat civile, projekte konstruktive. Pra të bashkoni arkitekturën me konstruksionin dhe ta bëni të zbatueshëm. Mirë? Përveç strukturave speciale, pasaj ura, tunele, rrugë, diga, tombino, pa fund, do më thënë, stadiume, ato kanë të tjera specifika, ka betone të tjera që merren me këto. Kush do, unë mund të ndimoj, dhe ka student plot vitet e tjera që më pyesin mua, unë kam tem diplome i stadium, si të armoj këtë konsolin 25 metra, e punojmë bashk, e vendosim program, nxjerrim modele armimi, shikojmë në për libra, shikojmë modele në stadiumet këtu, dhe nxjerrim një model të realizushëm, se kjo është sfida, projekti juaj, dhe në fund të diplomës të jetë i realizueshëm. Po që vetëm projekti D për mua nuk ka vlerë. Po të jetë i realizueshëm, më mirë pak, po të jetë i realizueshëm, se të bëjmë gjërat madhështore, po që nuk realizohen dot. Mirë, kështu që dhe në këtë projekt ne këtë tentojmë, të bëjmë diçka, një pjesë të strukturës, një vilë të vogël dhe një pjesë të kësaj vile, po të jetë e realizueshme. Dhe se sa e realizueshme do jetë, do dalin në fund të ai konstruksionin miniatur, që është një sfidë shumë e madhe. Por që siç thash, përderisa e kanë bërë kolegët tuaj dhe ju do e bëni dhe ndoshta edhe më mirë. Dakord. Aty do shikoni vështirësitë që lindin në kantier realisht. Pa patur një projekt të mirë dhe pa bërë disa llogaritje për shkallën e asaj, do keni shumë vështirë ta zbatoni. Nëse trari deformohet, nëse kolona anohet, nëse nuk përdoren akse, nëse nuk përdoret shkalla, çdo gjë prishet pasaj te ai projekti. Ky do shumë kujdes. Dhe kjo varet hap pas hapi të çdo kapitull. Ë? Ishte një pyetje. Po, relacionit. Pra nga studentët vjet shikojmë disa tipe të relacioneve. Këta vjet e kanë bërë të downtown këtë. Të gjejmë një student. Ka prezantuar. Domethënë, kjo studentja vjet, domethënë. Kjo është pjesa e prezantimit në PowerPoint. Normalisht dhe ju do e keni në grup këtë, prej tre vetash, po e lëm, për pjesën e kantierit. Mirë që do bëni një relacion, po si kanë bërë këta, pse çka kanë këta më shumë se ju? Këta janë marrë me downtown. E po tani, jo, po, është dhe tipi strukturës tu kam shumë gjëra, kam bërë dhe rilevime këta, ju do bëni rilevime. Tani për elementet konstruktiv, kanë hedhur foto dhe shënime teknike. Kanë bërë skica dore atje në kantier, ja, kanë nxjerr pjesën e mureve, normalisht skica dore janë. Nukli qendror, armaturat, inkastrimi i konsolit. Kanë bërë ca armatura, ca distancator. Kanë bërë disa elemente të shtresave të mureve, kryesisht elementet e fasadës. Kanë folur për vinçin, kanë folur për çernierën, për skelerin. Kanë vizatuar gjithë planin e strukturës, po të shikoni këtë kanë rilevuar të gjithin. Dhe kanë nxjerr. E mira është bëni dhe planin e strukturës. Po nuk e keni kaq të vështirë strukturën që do veni, sa kjo. Kjo është pjesa arkitektonike. Ktu kanë bërë relacion teknik me Word, pra kjo është pjesa e relacionit teknik tani, përveç prezantimit. Po javën tjetër, kam bërë 13 faqe këta relacion, kam folur, kam bërë një abstrakt të punës, pra një përshkrim,
Kam folur për fasadën, në aspektin arkitektonik kryesisht, por kam folur dhe për kombinimin e ekurit me... I marrin atje, pyesin inxhinierët atje, po patjetër. Ju duhet ta shfrytëzoni ditën e sotme, të pyesni, jo vetëm të rini, kaq, edhe ikni. Që pat bëhet sa foto dhe ikët. Shikoni, pyesni, merrni informacion. Specifikime teknike kanë marrë për fasadën. Po, kanë folur dhe për aspektet të tjera. Po, Vinci dhe kapin e Vincit në soleta me çerniera. Ja çernierën e kanë hedhur dhe këtu. Se ky është Word, po unë po e hap direkt nga klasrum, prandaj është prishur pa krenditja. Kanë folur për themelet, kanë përshkruar tipin e themeleve, lartësinë, dimensionet, thellësinë e zhytjes, sa katë nën tokë, ç'a tipi themeli, tipi i strukturës, trarët e strukturës, hapësira dritë, trari gjysëm duktil, kolonat, soletët, muret, konsolat, armimet, forca erës dhe forca sismike, downtown i kështë probleme me erës, e strukturë e lartë, më tepër se sa sismika, ka erën problem. Këtu kam plan e strukturave shumë të detajuar, dhe këte kam bërë në ajnjish këta, me dorë. Këtu kam bërë dhe një prezentim në video, kam treguar në video se qa kam bërë në kantier. Kjo është me, nuk është e thënë, kam bërë i registrim vete, kam treguar se qëfar pa në kantier, kam prezentuar këtë. Po, mund të bëni. Po. Kjo është, po me grup tani. Mirë, kështu që ky është relacioni, unë do ju edhe një model prezantimi relacioni, aty që ta keni.